Në Kukës dimri ka trokitur herët, ndërsa në lartësitë e malit të Gjallicës kanë rënë rishet e para të dëborës. Ditëve të fundit temperaturat kanë rënë ndjeshëm përpos shiut të dendur. Banorët përgatiten për stinën e ftohtë dhe në radhë të parë kujdesen për drutë e zjarrit, por çmimet e tyre si vjet janë më të larta se një vit më parë. Një metër kub drut kushton 35.000 lekë të rinj, një çmim i papërballueshëm, por qytetarët thonë se i kanë të domosdoshëm për mbijetesën gjatë dimrit. Shtret është, me thënë drejtën është shumë shtret. Paguhet edhe transport. Le që e marim pak fshetas, jo hapas. Po, s'kanë që bëjnë, janë detiruar. Në njërë tjetër për ngroje nuk ka. Shumë shtajt, 35, nuk me balohet. Unë drut nuk i kom bli, edhe nuk kam po e për me bli, se që të dja bëjnë halin nuk e di. Vlerësohet se në qytetin e Kuksit, gjatë dimrit konsumohen më shumë se 15.000 metër kub druzjari nga familjet, pa llogaritur shkollat, institucionet parashkollore apo spitalet.